Tash. Ja na tregu pak për veten tënde. Nga na vjen ti? Unë jam nga Shkodra. Je nga Shkodra, po. S'kam shumë nevojin, kam 2 vite pak. Okej. Okay. Kam filluar shumë botë. Kjo nuk do të thotë, nëse ti e ke një pasion dhe me shumë dashuri do të ndoshta lvizja nga njëra se kam punuar shumë vende Shqipërisë. Po. Edhe lvizja në në shumë restorante. Aha. Ndoshta më kanë ndihmuar që të njoh shefa të ndryshëm, të punoj me shefa të ndryshëm, të kuptoj edhe punën. Më kam mësuar që të përballem me kolegë të ndryshëm, jo gjithmonë në mënyrat e. Kjo është pjesë e lojës. Kudo që të shkosh. Eksakt. Jam gjithmonë në mënyrën. Aktualisht ku punon? Ku jeton? Aktualisht punoj dhe jetoj në Shkodër. Ka ndonjë arsye që je aty me familjen? Çfarë? Çfarë arsye? Shumë familjare për ti. Çfarë ke? Ka ndonjë gjë të fortë që u emocionove? Jo, thjesht ideja do të thonë këtë në shkollë ka qenë më shumë për familje të realisht. Se më kam vetëm dy prindë që më thonë vetëm dhe janë të smurë prindit? Do pak ujë? Jo, jo se në smurë, ti është ajo mosha që unë jam familje madhe. Dhe më thanë, unë kam edhe të tre vezën e dy mota tjerë. Gjithë me duhe njërë, dhe manë vetëm unë jam të shpëri. Dhe sërja këti në shkohë e ka qënë të pikirisht për përindit, absolutisht. Sigurisht, janë moshë të tyre, jo shumë, por kanë ato problemet e shëndetit. Dhe sigurisht që këmë vazhdojtë që të fejmë shumë. Dhe të sokollit i kemë thonë, marrë me nej me nejë në shpit, se i kom 5 tjertë në përbot. Për realisht, momentin që më pysim për këta, kjo është edhe arsyra reagimit, realisht, është pjesë që më prekë të ndërët. Familja, prindrit. Kjo pjesë në prekë gjithve, por më rëndësi ka që ata të kenë shëndetin mirë, të jenë shumë mirë, sepse çdo gjë tjetër është e rregullueshme. Kështu që shijoje këtë gjë që je këtu, jep maksimumin e ndiqëndrën tënde kudo që të jesh.